Le fondre le njohur si Xhebel ur-Rahme, si kodra e rahmetit dhe mëshirës. Sa i takon kësoj kodreje, simbolika e kësoj kodrës është si që kam përmend disa historian. Edhe pse para se gjithasht ta keni parasysh, asnjë hadith të sakt nuk ka rreth kësoj kodre, nuk ka asnjë hadith të sakt. Hadithet që përmenden janë më shumë historia, mendimet dietarëve, se sa haditha po thonje të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kur kem të Xhebel Thur, edhe të Xhebel Nur që do të shkojmë, janë kodra që përmenden Kur'an dhe Sunnet. Aty do më dhonë nuk ka kur gjo hamilje. Kjo është një histori thjesht që kam përmend shumë historia, që na juve u apërcjellni. Xhebel ur-Rahme, kodra e Rahmetit. Pse Rahmet? Sepse dy apo një qif bashkëtor, apo dy persona janë bo bashkë këto. Janë bo bashkë këto. Kush janë ato dy persona? Ademi a.s. me Havën a.s. Pasi që Allahu Azza wa Jall i tha Ademit a.s. Kul nehbitu minha gjemi'a. Dhe ne ju tham Ademit me bashkëtën e vetë, edhe iblisit malkimi Allah qoftë me te, gjithë së bashku dilni prej gjennetit. Shkoni në tokë. Sepse ata e bërën një gabim, hëngrën gabima që Allahu a pat ndalu atyre, dhe Allahu Azza wa Jall si ndëshkim për ata i dënoj që të vinë dhe të jetojnë në tokë. Transmetohet që Ademi a.s. me Havën a.s. një kohë apo një periudhë kohore ka njetu veç a veç, nuk ka njetu bashkë. Allahu krahas asaj që i dënoj me ardhë në tokë, i dënoj duke e do burin prej grusë, e dojte Ademi a.s. prej Havës a.s. dhe një periudhë kohore dhe pa përcaktume në histori, ata ka njetu veç a veç. Thuhet që njëri ka zbrit në pjesën e Indisë, qëtri ka zbrit në pjesën e në pjesën perëndimore të gatishtë të arabik, do ka thonë në Irak, do atjet, do këtu. Kryesora shumë largë njëri tjetër të janë konë, nëse shtash e merë dhe e madë Indinë sa kilometra bje piktu, të kuptoj se shumë largë është në pytja. Pas një kohet të gjatë, Ademi, Arejnë, Selam, natërështë burë e ka lip grujën, gruje e ka lip burën, e kanë lip njëri tjetërën. Nuk janë dorëzu asë njëherë, kështu është burë i mirë, kështu është gruja e mirë. Unë Allahu Alem do të kësha thonë, mesajji maj madhë është vetë emri rahmet, që do me thonë se është rahmet i Allahu që një burë me qenë bashkë me një gru. Një burë me qenë bashkë me një gru, dhe aj që prish këtë rahmet, është zulumqari maj madhë në biruzullin toksor, që këshirë me prish burin prej grusë. Allahu Azza wa Jall e bërë nasip që një kohë, më të pas një kohë shumë më të gjatë, që Ademi a.s. në vendin Arafa të takohet me Havën a.s. Ama nuk ka dyshim se në Arafat janë taku. Nuk ka dyshim se vetë emri Arafa rrjedh prej emrës e njofti. E pa, e takoj, u pa përsëri me te. U pa përsëri me te, dhe Allahu Azza wa Jall e la derin kiamet këtë vend të bekum të quhet vendi Arafa apo El Arafa, vendi ku e ka njofti Ademi, Havën a.s. janë pa dhe përsëri janë bashku dhe kanë jetu së bashku deri në vdekjen, deri në vdekjen e tyre. Lusë Allahun Azza wa Jall që Allahun qdo që jenë bashkëtor të bashkon dhe gjithve të jepë jetë lumëtër, harmoni dhe lumëturi sa do që jetë ofshin ata. U elhamdulillahi rabbin alemin.